Më duket ka edhe një beb te barku, një viç. Po pra. Mund të ketë dhe dy viç dhe ne nuk e dim. Ua, po lëviz. Po i lëviz. Po lëviz, më se tani po shoh. E shoh pas këtu. Po. Po prandaj është e frikësuar se është me beb. Imagjino me pjell tashi Mara këtu me ne. Edhe unë e kam ja prit bebin. Pjelle, Mara, pjelle. Kiti nuk di për që më vjen ta kafshoj. Më vjen ta kafshoj. Hapu pak ti, ajde këti. Kujdes, mos i rri afër se të jo, gjuhë jo, shkelëm. Nuk e rri E po e bën në anë të kundër, to njësh. Nuk ka problem, se ledhatimi është ledhatim. Ashtu se ledhaton ti sigurisht në një mizë. Ashtu na i turë se ka me na u vërsul. Pa ja, moj, ti... Mara, ka me ardh me të mjelë mrapa, mirë. Mos u mërzit. Si të në veshin, lëviz veshin. Mara. Mara, ka me ardhë... Mura. Jo, jo, Mara. Mura, mura u vendos dhe dje. Jo, jo, Mura zhgirta. Po, Mara. Po, jo, po. Të lutem, kur ti jesh këtu me mua, duhet thërrasësh Mara. Jo, ti e thërriti Mura. Ti thërriti Mara, unë duhet thërris Mura. Mura, i Mirë, vazhdo ti me te. Kur të marosh, më thuj. O, ça të vazhdo mbaroj? Kur të marosh ti, më thuaj. Shikimi sy më sy, me Murën. Mura, do të ndroj emrin, ajo shtriga aty? Do të ndroj emrin.